tri pjasi me i se se apëtë një si luft qështohet e ta një marrë dhaj gap normal avajzës gap. Është dy shka të zaj tri pjasi është normal avajzës njërë është, është betun dhe jo kjo është tjetër te don te don miraj apo këtër edhe ti këtër e bebir qërë adi që është mas mirë ti e për valë në rëgohë sa tjera që është arsomni që është e bon njëherë e vjen njërë vet, okay. Vet, vetëm vetëm edhe kontrolon teritorin vetëm ti vish këshyri here apo një diçka tak okay. Tak o du me këshyri apo din ako na e shpiju na e sen tani him ky edhe une edhe luftojmë kundra njëri tjetrit pam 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 tani vjen një farë pike që vjen buci në kokën këra edhe na bashkon edhe na dy të pajtohëm e tani vjen e, kam ardhë Santiona me këtësy vetën, na i rrim qështu, edhe veç qështu të aman, edhe rrim shëpjaka për të, okay. E në fund, ose këtësoj të ashtu me Santiona qështu të bojmë. Shëpje. E në fund, nëse zgatë, thon... du të me i edhe jetë e tonë me këtësy. Unë i kisha thonë ajo me, me bu bashkë kështu me zgatë edhe me këtësy. Po. Për shikën amë të cilë. Ska gojnë, edhe ma mirë. Bi, edhe ma mirë. Edhe ma fërde. Unë me qëra fa të deshët ka me këci. Ko ta një inë. I kom do që i ka marru gjishja për dhimin. No. Ta kom i deshë. Që me të parë. Ko ka gjishje? Që po? What the hell? Sa... Psish. Oh my god, ta mon edhe sho. Oh, zë që më kujtohet aj filmi. Jeshte ne, Mona. My god, my favorite Albanian movie. What? O, që pas një me call, sot të pasha zotën. Sa mirë të rrisin i të dhe. Se, bish jelë të. My god. Bravo, Djema, bravo. Oh my god. Në kanon. Apo, do një boqa shtu buca e ti... Për shembull se ti nuk e ke shpërndarë. Çfarë blut? Kurt në puth. Kurt në puth. Kurt në puth është në barë. Se ti nuk e ke shpërndarë. Kurt të më. Mirë mërë e pas në pasë shumë. Jo, ja, këtë që te. Pum. E baba kur të më lëshon, the. Jo kur të lëshon, kur të më lëshon. Brud, shumë më dhe.